Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live, mirë se vini në ABC News. Do të jemi së bashku në 60 minutat në vijim. Unë jam Elisa Gjerani dhe bashkë do të përcjellim informacionet më të fundit, sigurisht edhe biseda në studio me të ftuarit tan lidhur me çështje nga aktualiteti dhe politika. Do të shkoj pa humbur kohë, në KQZ është miratuar vetëm pak çaste më parë votimi elektronik në datën 14 maj 2023 në Vor, Kamës dhe Elbasan. Ndjekim cili bashkë. Se ne nuk i njohim, kështu që se cili... Përshëndetje, Raymond Bashuka, sekretari përgjithshëm e Bashkisë Dimal. Nga në juaj në është kërkuar një... Bashkia Dimal. Nga në juaj është kërkuar një shkres në lidhe me raportimi, mos raportimin e veprimtarive me karakter publik. Jo brenda fatit të duhur, në lidhje me shkresën tuaj sqarojmë se raportimi është bërë në datën 23 i pari dhe zhvillimi i veprimtarisë është bërë në datën 27 i pari, ka qenë një aktivitet me fokus në përgjithësi në lidhje me mbjelljen e pemëve, por zhvillimi i këtij aktiviteti në këtë afat ligjor dhe treqja e vëmendjes nga ana juaj ka ardhur si pasojë e mos interpretimit të drejtë të afateve ligjore dhe kjo qëndron në gjithë çështja në lidhje me këtë sepse është menduar që data e 5 është data e premte për kohën tamam me ditën e llogaritjes sipas afateve kalendarike. Është thjesht një lapsus nga ana e institucionit, e cila është dhëruar edhe më tej me zhvillimin ose më saktë me raportimin e aktivitetit, e cili duhet të zhvillohet ditën e premte, pra kemi përsëri kemi raportuar aktivitetit, të cilat duhet zhvillohen në datën 3 shkurt, me marrjen e shkresës tuaj dhe pas sqarimeve përkatëse dhe pas konsultimeve, neve kemi, domethënë, kemi rregulluar këtë procedurë duke filluar raportimet e sakta që prej ditës së djeshme, por gjithmonë ngelemi me idenë që nuk ka pasur asnjë moment nga ana institucionit tonë dëshirë për të raportuar për para periudhës të caktuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjes, dhe gjithmonë institucioni jo ngelet me gatishmëri dhe ka përgjegjësinë vetë ligjore dhe do raportoj në afate të përcaktuara brenda jo më vonë se 5 ditë përpara datës zhvillimit të veprimtarive. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Ju tani për momenti keni probleme me aksesin e ndërfaqes? Tani jo, nuk kemi probleme. Nuk kemi probleme. Po, drejtoresha. Ja, komisioner, kish kuptimi që... Do të shkojmë në këtë moment në një informacion të fundit, është arrestuar në Peshë shtetasi Gjelosh Krasniqi, akuzuar për vrasjen e Bojken Sanajt në zonë e Kodrës së Diellit në kryeqytet vetëm pak javë më parë. Gjelosh Krasniqi, 49 vjeç i lindur dhe banues në Peshë, ishte në kërkim ndërkombëtar për llogaritë të drejtësisë shqiptare si dyshuar për veprën penale për krahja e autorit të krimit. Ndërkohë bëhet me dije se Bojken Sanaj u vra për hakmarrje për konfliktin me familjen Kola nga Puka. Pasi vëllai i Sanajt ishte konfliktuar me një prej antarëve të familjes Kola për shkak të një vajze. Megjithatë do të ndryshoj natyrën e informacionit në këtë moment. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio zotin Fatbart Kadilli, ish kandidat për kryetar i Partisë Demokratike. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Të dyja ta nisja me gjithçka ka ndodhur në fakt në arenën politike ditëve të fundit, që sigurisht ka edhe shumë pikpyetje dhe si lexohet nga personazhet dhe komponentë të rëndësishëm në qarqet politike e gjitha kjo që po ndodh. Të dyja ta nisja pikërisht me faktin se pas bllokimit të foltores nga ana e Berishës me të tijët, pati një reagim të menjëhershëm ku 28 deputet kanë firmosur për shkarkimin e zonjës Lindita Nikola me pretekstin se ju mohua e drejta për interpelancë. Duhet parë kjo si një tërheqje e Berishës pre hunde të grupimit Alibeajt që i çoi deri në këtë vendimarrje, nëse mund të ta quajmë kështu? E drejta e opozitës, e drejta parlamentare, për të jo vetëm e opozitës, çdo parlamentari për të kërkuar interpelancë, është një mundësi e artë për çdo që do që të bëj politik, aq më tepër me një ngjarje për masave të tilla siç është skandali me ish zyrtarin e lartë të FBI-s, pra është një mundësi e artë për të bërë politikë dhe për të nxjerrë përfitimet për politike të palëve, po dhe mbi të gjitha për të ofruar transparencë dhe më shumë shpjegim për qytetarët.
dhe normal të dy grupet e PD-s që janë sot opozita kryesore në Shqipëri, janë në garë me njëri tjetrin. Më tepër se sa një tërheqje prej hunde, unë e shoh si një garë mes dy palve për protagonizëm, cili ka më tepër forcë për të realizuar, po themi, të qëllim. Të japim shqiptarëve një shpjegim më të plot, duke presuar kryeministrin mbi këtë ngjarje, mbi përfshirjen e tij në këtë raport shumë të dyshimt me një zyrtar e cili ka komunikuar me kryeministrin me asaj del nga informacionet në kohën që ka qenë zyrtar dhe në kohën që nuk ka qenë zyrtar. Dhe ka komunikuar në praninë dhe të personave me interesa biznesi. Pra jo vetëm thjesht si një zyrtar, por duket që ka qenë një lloj lobisti edhe në kohën kur ka qenë zyrtar. Kështu që nuk e shoh të rreqe, por unë po e shoh një garë. A i shërben kjo garë qytetarëve në fund fundit? Besoj që i shërben, sepse çdo qytetar është i interesuar të kuptojë çfarë ka ndodhur realisht dhe cili është qëndrimi i kryeministrit, i cili në fillim tentoi ta zvoglonte peshën e kësaj ngjarje, duke u shprehur që nuk harxhoi kohë të merrem me këtë histori. Tani do duhet t'japi përgjigje. Sa i përket teknikës kapja foltores etj., interpelancën e dim. Kushdo e di për informacion që ka një periudhë brenda 3 javësh duhet përgjigjet zyrtari i ftuar në interpelancë. Nuk mund të jetë më shumë se 3 javë, por edhe ai do kohën e vet të mjaftueshme për tu thritur. Gjithsesi, Berisha ja doli të ketë vëmendjen mbi ngjarjen me bllokimin foltores. Nuk do realizonte dot atë ditë, ditë ai që nuk do të realizonte, por vëmendjen e mori. Nga ana tjetër, grupi arriti të bëjë firmat për të thritur një interpelancë urgjente kryeministrit. Pra, grupi nuk është në mbrojtje dhe në mbështetje të Berishës që bllokoi foltoret. Është në garë. Për mua është në garë protagonizmi. Do një nga gjërat që po dal jashtë sa ngjarje vetëm për ta shpjeguar ndoshta më mirë. Ajo çfarë i mungon grupit të deputetëve, pra ai që quhet grupi Basha apo grupi Alibej, është protagonizmi politik. Atyre ju mungon aksioni politik. Ju mungon qartësia e pozicionimit tyre politik. As në raport me zotin Berisha nuk janë, dhe me foltoren, me grupin e ti, nuk janë të qartë, nuk para i artikulojnë më arsyet pse janë ndarë nga njëri tjetri këto dy grupe politike. Duket sikur kanë harruar arsyet. Pikërisht. Po arsyet janë atje. Në qoftë se njeriu vendos të ndrojë arsyet e tij, janë çështje e deputetëve. Se shoh vetë deputetë që kalojnë nga njëri grup ke grupi tjetër. Po arsyet e ndarjes janë atje. Mos funksionimi opozitës nuk fillon në datën 9 shtator, kur Basha vendosi të mos regjistrojë në grupin parlamentar të PD-s dhe zotin Berisha. Fillon ditën që Basha nuk pranoi të largohej nga kryetar partie kur humbi për herë të dytë. Filloi ditën kur Berisha i dha mbështetje dhe pse Basha humbi dy herë radhazi. I dha për mbështetje pa kushtëzuar për të rizgjedhur kryetar partie. Kur i dha mbështetje Berisha Bashës dhe Basha Berishës për të gjitha defektet që kjo opozit ka manifestuar nga 2013 deri sot. Në 10 vjet, kjo opozit është drejtuar nga këtë dy njërës, nuk ka prodhuar dot një alternativë për Ballaramës. Këtu është kriza. Dhe se sa alternativa mund të krijojë në vazhdimsi, duke pasur parasysh edhe zgjedhjet e afërta pas 3 muaj e pak ditë të 14 maj, do të kemi diskutim edhe të më vonshëm lidhur me këtë. Por për të fokusuar edhe një herë te ajo që nga shumë kënd është lexuar si një marrje në mbrojtje nga zoti Alibej kundrejt zotit Berisha, duke pasur parasysh se duket sikur ka ende një lloj force zoti Berisha kundrejt deputetëve të tjerë, qoftë edhe jashtë të spektrit të rithemelimit. Dhe nga ta tjetër, ndërkohë që këta të tjerë dhe kam po aq armik, sa që mund të kem politikisht edhe Ramën, apo jo? Nuk do të quaj armik. Me këtë garë të brëndshme të PD-s. Pa tjetër që rivaliteti, ndarja PD-s ka kryuar një shqetësim shumë të madh, besoj unë, për politikën, po në radhë parë për qytetarët, sepse politika është në shërbim qytetarëve. Opozita do duhet ishte e gjitha e motivuar, do duhet ishte e përqëndruar për të prodhuar alternativë opozitare, që do të thotë një alternativë më e mirë për të qeverisur nesër. Sa kohë nuk është e fokusuar, përqëndruar për të prodhuar alternativën e re, një model më të mirë qeverisje, me njërës të rinj, me njërës me ide të reja, por merret akoma me luftën midis kush është njëri dhe kush është tjetri, kush do të ketë vulën, kush do të ketë godinën, cila është logo ajo e atëhershme apo kjo e sotmja. E tjera, ne kemi dal nga misioni jonë si opozitar. Ne kemi dal nga misioni për t'i dhënë qytetarëve
një forcë politike që e zvëndëson Ramën me një qeverisjet mirë. Nuk e zvëndëson Ramën me intriga, as me përmbysje, as me ca njërës që u harua që kanë qenë të korruptuar. Nuk harrohen gjërat në këtë vend. Prandaj ne sot si opozit harxojmë energji ato që thaty gati-gati si armiq me njëri tjetrin, mbas se në një herë më shumë të fokusuar me pushkën nga njëri tjetri sesa nga kundërshtari, në mënyrë metaforike përdorur, simbolike, sepse ka nevojë për të pas pushkë përballë askujt në politikë. Jemi në politikë dhe do duhet të prodhojmë alternativë politike. Nuk më intereson mua as si politikan, pas një qytetari, se kush do jetë kryetari i opozitës. A quhet ky Berisha, Basha, Kadilli apo dikush tjetër? Qytetarëve ju intereson që ai që është kryetari i opozitës të prodhojë një bashkim të gjithë energjive opozitare. Të çdo grince që prodhon opozita. Dhe të prodhojë një alternativë. Jo thjesht një kundërshtar. Jo thjesht simetri, me që ka këtej PS duhet të ketë këtej PD. Me që këtej ka një Ram duhet të ketë këtej një tjetër njëri. Jo, duhet të ketë një alternativë. Po spati alternativë është e vështirë. Është e vështirë sepse edhe rotacioni pastaj nuk do prodhonte asgjë. Ky cikël i mbyllur po i heq kuptimin në thelb rotacionit politik. Nëse rotacioni nuk prodhon qeverisje më të mirë, askujt nuk i intereson qytetarët. Prandaj qytetarët ikin. Prandaj qytetarët janë të dëshpëruar. Prandaj qytetarët nuk shpresojnë ke nesër me këtë vendi. Sepse rotacioni po humbet kuptimin politik. Sa kohë opozita nuk prodhon alternativë, po thjesht preson pushtetin. Nëse pushteti është i korruptuar, nuk zëndësohet me dikë që ju harrua korrupsioni, pse kanë kaluar një 10 vjet apo 12 vjet. Zëndësohet me dikë që është i papërlyer në korrupsion, me dikë që nuk është i konsumuar politikisht, me dikë që prodhon një mënyrë tjetër të ndërbërit politik në raport me qytetarin, në raport me biznesin dhe me këtë do tjetër. Nuk e ka kuptuar ende Partia Demokratike, le të themi, këtë vizion të së ardhmes që duhet zëvendësuar, le të themi zoti Berisha apo kushdo tjetër me një person më të mirë për qendër dhe konkurues në zgjedhjet, jo vetëm vendore, por edhe ato parlamentare se vinë shpejt. Kjo që sapo that, është konstatimi më i vërtet për situatën politike që kalon opozita. Sa kohë opozita nuk e kupton që duhet të ndryshojë, ka dalë nga misioni i saj. Opozita do duhet të japë përgjigje një pyetje të thjeshtë për të kuptuar veten. Përse po këta njerëz? Para 10 vjetësh në pushtet ranë nga pushteti. Përse 1 milion shqiptar votuan kundër këtyre njerëzve që sot janë në opozitë? Kishte korrupsion? Kishte dështime në reforma dhe në qeverisje? Kishte konsum politik, nga pikpamja morale, etike dhe gjithçka tjetër. Dhe modelimit politik. Po nuk u dha përgjigje për to tre mangësi që i mbart mbi vete opozita dhe kushdo që është i rreshtuar sot në atë që është ekipi i opozitës, ne nuk kemi kuptuar akoma që ne duhet të ndryshojmë. Ndryshimi në një shoqëri nuk vjen nga pushteti. Pushteti vetëm, si thua, rregullon gjëra, ajsa nuk shqetësohet. Ndryshimi vjen nga opozita. Ishte Partia Demokratike si forca e parë opozitare që ndryshoi sistemin. Opozita ndryshon. Ajo e ndryshon shoqërin, nuk e ndryshon pushteti shoqërin. Unë nuk besoj ke pushtetarë të ndritur, qoftë ky Edi Rama, apo qoftë edhe Berisha, apo Basha, apo asë ke vetja ime po t'isha. Nuk ka asë njerë tendencë, aji që vjen në pushtet, nuk bëhet me i mirë kur është në pushtet. Po nuk që i mirë kur është në opozit, nuk mund tjeti i mirë kur vjen në pushtet. Kur vjen në pushtet, tenton të bëhet me i kej se qështë. Nga na tjetër, mund të duket një pyetje genuine, por për aq kohë sa ka dy grupe brenda Partisë Demokratike për shumë kohë tani më që hera herës rivalizohen me njëra tjetrën, hera herës duket sikur krijojnë një lloj paqe dhe minuta bashkimi sikur se u interpretua dhe u pa edhe gjatë seancës një javë më parë në parlament. Duket sikur do krijojnë një alternativë, një projekt politik së paku nga një nga grupat për të garuar qoftë edhe me njëri tjetrin, por për ta lançuar më pas edhe përtej grupimeve. Pse kjo gjë s'ka ndodhur deri më tani? Pse kjo gjë nuk është parë në publik deri më tani? Se edhe mund të jetë duke u gatuar dhe do të ndodhë. Me shumë sinqeritet e dëshiroj të ndodhi. E dëshiroj të ndodhi jo bashkimi, se një bashkim mekanik nuk prodhon alternativë. Dëshiroj që të prodhohet alternativa. Por të dy palët janë mbërthyer në atë që sapo that në rivalitet. Rivaliteti nuk prodhon opozitë më të mirë në sa ko është thjesht si qëllim për të qenë i pari në opozitë. Pra për të luajtur kush do jetë numri 2 në renditje.
Ka qenë një reklam dikur është mirë të jesh i pari, po jo i dyti. Ne vazhdojmë akoma në opozit të kemi këtë rivalitet, kush do të marrë fjallën i pari, kush do marrë iniciativën i pari, për diçka, thjesht për të garuar me njëri tjetrin, pra për dalë dyshi dhe treshi. Si që patëm ngjarjen e datës 6 mars, ku dy kandidat të opozitës garonin kush është i dyti, se për i pari e këshin të sigur që nuk garonin dot. Pra në rivalitetet të kësaj natyre, që janë rivalitete pushteti, jo rivalitete politike, jo rivalitete idesh politike, jo rivalitete modelesh politike të ndryshme, apo sjellje politike të ndryshme. Këto nuk i shoh. Për fat keq, nuk i shoh. Për fat keq, nuk shoh një projekt me ide të qarta se si do të ringrihet Partia Demokratike që përbën atë bazën e madhe opozitare, sepse nuk shoh asnjë ide të re. Të bësh protest nuk është ide e re. Një opozit që bën protest nuk i thot asnjë gjë të re politikës. Përveç se demonstron a ka muskuj, a s'ka muskuj. Dhe katandiset gjithë protesta në duke numëruar sa veta jemi në shesh. 10.000, 15.000, 25.000. Dhe gjithë debati është a i kishte njerëzit apo si kishte njerëzit. Një parti politike që tenton të marrë pushtetin, sigurisht që i ka njerëzit. Partia Demokratike do duhet të mbushi rreth 20.000 komisioner ditën e votimit. Pra i ka 20.000 partizan të saj që janë gati të vinë në shesh. Dhe i shesh nuk nxemë shumë se 15.000, pavarësisht se ne themi 500.000. I kemi bërë më keq elekte re elekte vjetër, i kemi inflatuar numrin e njerëzve në shesh. Nuk prodhohet politika duke thënë unë ditë bëj protest. Në qoftë se ditë bësh protest, më mirë bëu aktivisti shoqërisë civile dhe ngri shoqërinë civile, ju përmendët mosbindje civile. Jo, nuk ka mosbindje civile në këtë vend. Ne nuk kemi cituar çfarë ka thënë zoti Berisha. Nuk ka një historik mosbindje civile. Kjo duhet protesta ka thënë madje gjatë fjalës së tij të djeshme pas mbledhjes së kryesisë që do të japi fund regjimit të kryeministrit Rama. Për atë të 11 shkurtit flasim, me qënë se u përcaktuar. Unë uroj që regjimi Ramës të kishte rënë dje, të kishte rënë mos kishte ardhur në një herë ndoshta, më saktë. Por nuk besoj që regjimet, këto që quhen regjimi Ramës, përmbysen me protestat të tipit X apo Y, që ndryshojnë vetëm në datë, dhe nuk ndryshojnë asgjë nga vetja tyre. Që Partia Demokratike nuk e do Ramën në pushtet, kushdo që ta drejtoj, nuk do ta doj. Po kjo nuk realizohet pse nuk e do Partia Demokratike dhe delin protest. Kjo realizohet ke kutia votimit. Dhe ke kutia votimit, shqiptarët do votojnë atë që ju duket më i miri. Për fat keq, kemi ka tandisur, për sëri në ngjarje, debati politikës, kush është më pak i keqi. Mirë, këto protesta nga zoti Berisha bëhet që të kuptoj elektoratis se kush është më i miri dhe me çfarë karte morale bëhen. Pikërisht për këto çështje që le të themi kanë zjerë politikën shqiptare gjatë ditëve të fundit, se u duk sikur u donte një kryefjalë që zoti Berisha të dilte me një datë për protestën. Shë, opozita gjithmonë shfrytëzon çdo lloj mundësie që i shfaqet. Do shfaqen skandale, çdo skandal duhet shfrytëzuar nga opozita. Përdorimi i radikalizmit, se opozita është radikalitet, nuk është arsyetim, nuk është propozim, nuk është debat, është radikalizm. Instrumenti që Berisha ditë përdor më mirë është radikalizmi i politikës. Në gjuhë, nuk ka nevojë edhe kur nuk bën protestë, edhe kur del dhe flet, sulmet janë armiku më i madh i shqiptarëve, vrasësi i shqiptarëve, kriminali, xhahili, etj. Kjo këto janë ekstreme. Në qartë. Ky është formimi i tij politik. Vjen nga koha e mirë, do rikthehemi pas pak ndjes, shkojmë pak te Celibashi me një lajm të fundit, deklaratë për shtyp. Pasi qoftë edhe si individ, edhe unë këtu jetoj, ndjek lajme dhe i shikoj zhvillimet. Edhe kam gjykime dhe opinionet e mia për këto zhvillime. Edhe pse, kjo nuk do të thotë që kur të vi puna e vendimarjes, kjo vendimarje do të jetë rrjedhoi e gjykimit dhe vlerësimit tim, bazuar në realitetet të cilat përcillen nga ana juaj. Është ky fakt, pra kemi dy propozime për antar të KZZ-ve nga zoti Indrit Sefa, i cili është përfaqësues i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve tashmë që prej marsit të vitit të kaluar, nëse nuk gaboj.
Kemi edhe një propozim për antar të KZZ-ve të sjell në KZ nga zoti Flamur Noka, firmuar prej tij në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike. Pra, formalisht kemi dy kërkesa dhe formalisht komisioneri do të duhet që të bëjë vlerësimin e legitimitetit të secilës prej tyre dy kërkesave. Dhe në fakt do ta bëjmë, jemi në proces të verifikimit të dokumentacionit të bi propozimet për antar të KZZ-ve, jo vetëm të Partisë Demokratike, por edhe të tre partive të tjera, të cilat kanë të drejtën për të propozuar antar të KZZ-s. Është një procedurë që rëndom Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka bërë, dhe edhe për rastin konkret e njëta procedurë do të ndiqet, por kuptohet që ka edhe këtë të shtuar si aspekt vlerësues, kush është ai i cili ligjërisht ka të drejtën të paraqisë propozime për antar të KZZ-s. Edhe ne do të vendosim për këtë, nuk do të ishte shumë e ullu si të thoja që kështu do të vendosë, do kishte sens, por si kurse thash, është kërë realitet, edhe realisht mua më vjen keq që gjendemi në këtë situatë, jo për KZ-n, se në fund fundit vendimarrja do tjetë në përputhje me ligjin, të paktën sipas vlerësimit që ne i bëjmë ligjit. Nuk kemi asnjë lloj interesi politik dhe asnjë lloj simpatie politike në, jo vetëm në këtë çështje, por në gjithë procesin përgatitor zgjedhor, te komenteve që çdo kush tjetër jashtë institucionit KZ-s bën. Nuk përfaqësojmë dhe nuk do të përfaqësojmë në këtë vendimarrje si për rastin konkret, po edhe më tek kur do të disponojmë në lidhje me kërkesën për regjistrim, do të skem pse ta fshijmë, dhe sepse e dim se si janë gjërat, edhe nuk jemi këtu thjesht për të bërë diskutim për televizor, dhe ndryshe janë gjërat nga ajo që prezantohet në media apo në përgjithësi publikisht, që do të duhet të vendosim për këtë, por isha duke thënë që kjo vendimarrje do të jetë thjesht dhe vetëm në respekt të plot të ligjit. Do ishte naivitet nëse dikush, do të isha shumë naiv në fakt, do të mendonte që kjo vendimarrje këtu bazohet, më keq akoma, nga urdhrimet e dikujt tjetër, qoftë ky i brendshëm apo i jashtëm. Dhe po, kaq keq nëse kjo vendimarrje do të ishte rrëdhoi e interesit politik apo simpatisë politike të komisionerit shtetëror. E them me bindje që nuk kemi asnjë lloj droje për të vendosur në përputhje të plot me ligjin. Nuk është çështja ime se si është ligji, nuk është çështja ime se si situata politike është. Ka të tjerë që do të duhet të themi, të vrasin mendjen për këtë, dhe jo komisioneri shtetëror apo komisioni qendror i zgjedhjeve, sepse është një proces i cili implikon dhe të paktën një organ tjetër të KQZ-s. Po, këtu janë duke folur për komisionerin shtetëror, pasi organi tjetër i kasit edhe i flet me vendimarrjen e vet për përgjegjësitë e veta. Një gjë është e sigurt që kërkesa, si për rastin e komisionerëve, ashtu dhe për regjistrimin e subjekteve zgjedhore dhe posaçërisht të Partisë Demokratike, është një kërkesë që do të vlerësohet në përputhje me parashikimet e ligjit për atë si subjekt zgjedhor. Ne nuk vendosim se kush e udhëheq Partinë Demokratike apo se kush do ta udhëheqë Partinë Demokratike, dhe kam përshtypjen te çdo spekulimi apo interesi, kjo është e qartë për gjithkënd.
ne do të disponojmë për regjistrimin e Partisë Demokratike. Për ne, si institucion, ka një Parti Demokratike. Është një person juridik që ka emrin Partia Demokratike e Shqipërisë. Ngelet për të parë se kush e ka tagrin për të vepruar në emër dhe për llogaritë të Partisë Demokratike. E dim që dikush thotë që kjo e drejtë i takon Zotit Berisha, dikush tjetër thotë jo, nuk i takon Zotit Berisha, i takon Zotit Ali Beja, pasi këtë ai e ka të deleguar nga ish kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha. Do të ishte mirë që kjo çështje të ishte zgjidhur. Dhe mendoj që do duhet të zgjidhet, sepse flasim për një interes publik të dorës parë, flitet për një parti kryesore, partin kryesore të opozitës, dhe unë mendoj sa se zhvon gjithë kush që në një mënyrë ose një tjetër mund të kontribuojnë në zgjidhjen e kësaj situate, ne jemi të fundit në radhë, pa diskutim këtë, te çdo lloj interesi apo dhe presioni që dikush përpiqet ta transferojë këtu në KQZ, e ka kot, sepse thash vendimarrja jonë do të jetë tërësisht në përputhje me parashikimet e ligjit. Kështu që është e kot që të ndikojnë në çdo lloj mënyre që kjo vendimarrje të jetë sipas interesit të njërit apo të tjetrit. Te edhe asaj se si unë mendoj për këtë situatë politikisht, për në fund fundit do duhet vendosë sikur se ka parashikuar ligji. Por, për të kthyer te ajo që ishte kryesore, sa nuk është vonë, do të duhet që gjithë kush në pikpamje institucionale apo dhe politike të japë atë kontributin e vetë që kjo çështje të zgjidhet ashtu sikur se do duhet zgjidhet, ose të pak në të ketë një zgjidhje. Nuk është KQZ institucioni i cili vendosë për disa çështje të cilat nuk i ka kompetencë. Dhe është mirë që gjithë se cili prej faktore institucional edhe politik, edhe këto mundet të bëjë në fakt dhe nuk kam asnjë siklet që mos të bëjë, do duhet të angazhohet tani për të gjetur një zgjidhje. Do të them hapur, nuk mundet që ne të bëjmë sikur s'të ndodhi asgjë, nëse partia kryesore opozitës mundet dhe të mos regjistrohet, të themi, ose mundet të regjistrohet jo si pas parashikimeve që dikush që mund të impaktoj në jetën politike të vëndit, nuk ka marrë vendim, apo dikush tjetër që ka interesat tjera, mendon që vendimi nuk është e që duhet marrë. Por gjithsesi, thash, do duhet që gjithse cili prej faktore institucional dhe politik, të angazhohet për këtë proces. Nuk mundet ta ignorojmë këtë situatë dhe të presim, ose themi të shojmë se çfarë do ndodhi, shojmë çfarë do vendosi KQZ dhe pasaj të veprojmë. Cili Bashi, Esion Akonomi në televizion ABC, referuar kësaj që thatë së fundmi, pra reziku që partia kryesore opozitare të mund të mos regjistrohet në zgjedhje, duat ju pyes, Zoti Indrit Sefa që ju thoni është ende përfaqësues i PD-s në KQZ, ka një autorizim për para aktit publik të dorëhiqjes Lulzim Bashës, apo ka një rifreskim të autorizimit për të përfaqësuar në KQZ PD-n? Dhe dyta, në 6 mars, Zoti Indrit Sefa e ka të vlefshëm autorizimin ekzistues, apo duhet ketë një autorizim të ri nga Lulzim Bashë, që është kryetari ende në regjistra gjykatës Tiranë, që të regjistroj PD-n në zgjedhje? Për ta kuptuar praktikisht se çfarë rrezikon PD për të mos regjistruar. Faleminderit. Faleminderit ju. Zoti Indrit Sefa autorizimin e ka prej kryetarit të Partisë Demokratike, ish për shkak të deklarimit të tij publik, Zotit Basha. Pra që prej zgjedhjeve të pjeshme të marsit të vitit të kaluar. Nuk ka autorizim tjetër, veç këti autorizimi për Zotin Indrit Sefa. Përgjigja për pyetjen e parë tuaj. Pyetja e dytë, në lidhje me vlefshmërinë e mandatit, mandati i Zotit Indrit Sefa është i vlefshëm në kuptimin e përfaqësimit të Partisë Demokratike si parti
parlamentare, pasi mandatet e përfaqësuese të partive parlamentare janë të vlefshëm për sa kohë ato nuk shfuqizohen. Nuk është si rasti i partive të tjera, të cilat kanë përfaqësuesit e tyre në KQZ vetëm në periudhën zgjedhore. Përfaqësuesit e partive parlamentare janë të përhershëm në prezent, ose partitë parlamentare janë në mënyrë të përhershme të përfaqësuara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe ai që disponon një autorizim e ka të vlefshëm këtë autorizim deri ditën që ky autorizim shfuqizohet, gjë që ne për momentin nuk e kemi. Po, nuk do të bëj, sigur nuk e kuptoj këtë gjën, sigur se dhe ju e dini shumë mirë, po do duhet të gjej mekanizmat që në fund fundit të paktën për sa më takon mua përgjegjësia për të administruar një proces zgjedhor, ky proces zgjedhor të mos i marrë jo ciflose, se duket po merr jo ciflose, po merr goditje që në këtë moment ta bëj këtë më së miri, por ka gjëra që thash edhe njerëz se s'duhet përsëris, janë te përgjegjësive të mia institucionale. Jol Dizmitro, Televizioni Klan. Zoti i cili bashkë ju thatë që vendimarrjen tuaj do ta bazoni në realitete jo vetëm politike, por edhe bazuar në ligj. A është për ju? Jo, nuk e thash kështu, do ta bazoj në ligj. Dhe në realitete politike. Jo, nuk e thash kështu. Fjalës tuaj. Jo, nuk e thash. A është një realitet ligjor për ju vendimi i gjykatës së Tiranës së 25 marsit që njohu Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike, pyetja e parë, dhe pyetja e dytë. A do të aplikohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të njëjtin precedent të ndjekur në zgjedhjet lokale të vitit 2019, aso kohë u regjistrua pa një vendim të formës së prerë partia e bindjes? Mirë, ishte zoti Celibashi ku i ka dhënë përgjigje një sër pyetje. Shkojmë në një hapësirë të shumë të shkurtër publicitare, rikthehemi për të komentuar gjithçka ai tha. Mirë, jemi rikthyer. Zoti Kadilli ndoqi që mbashkërisht deklaratën, një pjesë të deklaratës kreut të KQZ zoti Celibashi. Ndër të tjera tha dhe faktin se partia kryesore opozitare në zgjedhje mund të mos regjistrohet duke paraprirë me faktin se nuk është vënë asnjëherë që palët të kontribuojnë edhe të dalin, le të themi, në një vendimarrje pse jo të përbashkët ose me vendimin e gjykatës të mos vënohet. Një koment lidhur me atë që ai përcolli? E gjithë që ndoqa nga Celibashi që e një argëtimi zgjatur i shpegimeve pse ai nuk ka vendim. Vendimin do të japin të tjerë, qofshin këta institucionet ligjore apo politike. Dhe ju argëtua duke përsëritur të njëjtat fjalë. Nuk tha asgjë të re, tha që do ta marr nga gjykata. A krijon kjo problemin? Jo, nuk e krijon kjo problemin. Problemin e kemi krijuar ne. Që nga fakti që ne organizuam paralelisht, duke i njëruar njëri tjetrin, dy kuvënde, kur e kishin shumë mirë mundësin të shkonin një kuvënd. I njëruan listat respektivet njëri tjetrit për pjesëmarrjen. Në zonën rezoluta paralele, logo paralele, kryesi paralele, këshilla kombëtare paralele, gjithçka paralele, në këtë moment... Edhe lista antarësh të komisionerëve në KQZ gjithçka paralele. Kjo nuk është faji i Celibashit, prandaj edhe përsëris u argëtua. Ai tha do të respektohet ligje, pasi është pritur dhe kërkuar me zhvillimet e fundit një deklaratë nga ai. Kjo zgjidhet ose politikisht, midis dy palëve, pra me një marrëveshje të tyre, ose zgjidhet ligjërisht. Është si një çift që do të divorcohet. Seancën e parë kanë pajtim, po duan pajtohen. Po duan nuk pajtohen, vazhdojnë gjykojnë. Po duan ndahen me marrëveshje, i ndajnë ato plaçkat me marrëveshje, po mos duan, thrasin ekspert që t'ia undajnë. Tani ne kemi ka të ndisur këtu dhe kjo nuk ka të bëj fare, cilë prandaj the përsëris argëtohet Celibashi duke shpeguar sa më gjatë jetë mundur. Çfarë? Dramën e opozitës dhe dramën e gjithë shqiptarëve. Se ne si opozit i kemi lënë pa përgjigje shqiptarët, i kemi lënë pa tekst alternativ, pa një mundësi që ata të thonë po votojmë këta të tjerët, sepse këta të tjerët po sjellin një ndryshim. Kur shohin se si jemi kacafytur, kush e përfaqëson opozitën? Kush është me krahun më të fortë se tjetri në opozitë? Dhe asnjëri nuk vret mendjen që të japi një zgjidhje si ringrihet opozita. Unë kam qenë i vendosur që opozita ringrihet duke ndryshuar veten, ndaj në manifestin tim. Për ringritjen e Partisë Demokratike kam deklaruar që në fjalën e parë,
për të krijuar një parti demokratike të ndryshme nga e Berishës dhe e Bashës. Dhe kur e kam deklaruar këtë, Berisha dhe Basha ishin bashkë përballë meje, nuk ishin ndarë. Dhe ata të dy e kanë konsumuar mundësinë e tyre, njëri për 20 e kusur vjet, njëri për gati 10 vjet, për të prodhuar alternativë politike. Janë provuar, nuk e kanë bërë më dot. Mund të ta prodhoi këtë alternativë politike me çfarë është parë gjatë këtyre muajve? Deri këto muaj nuk ka prodhuar alternativë, nuk ka është munduar të menaxhoj grupin politik, po nuk ka prodhuar një alternativë as në vertikalen partijake, as në debatin politik shqiptar. Po kjo është punë e tij dhe unë ka kërkoj atë ti, sepse të gjithë jemi të qartë që pushteti i tij është i kufizuar. Akoma në listat e gjykatës figuron Lulzim Basha, kryetar partie. Unë nuk e di se çfarë bën dhe nuk do të komentoj atë, sepse është mbase më i pafajshëm në këtë histori. Ajo që ne shohim është moslëshim i pushtetit të opozitës. Ndoshta duket e pak e vështirë për të kuptuar nga qytetarët. Ç'është ky pushtet i opozitës? Po, opozita është pushtet më vete. Dhe gara është kush do ta ketë të lloj pushteti. Është si një shoqëri aksionere, njëri ka 60%, njëri 40%. Edhe ato 40% e ke pushtet. Këtë 40% po zihen kush do ta ketë. Sepse fakti që ne në sondazhe, megjithëse qeverisja del 60% e fshitarëve thon keq ose shumë keq, më e keqja fare është që 72% e shqiptarëve thon që Berisha është keq ose shumë keq dhe 80 e kusur Basha është keq ose shumë keq. Ky është problemi ynë. Me gjithë këto elementë që duket se përmbushin një lloj puzzle-i edhe për faktin se në zgjedhjet e 14 majit mund të shkohet vetëm duke përdorur mekanizmin dhe precedentin e 6 marsit në zgjedhjet e pjeshme nga ana e rithemelimit. Keni një parashikim se si do të ndahen bashkitë, se sa mund të përftoj opozita në këto kushte që është që pritet që dalë edhe me dy kandidatë? Opozita në momentin që ka hyrë, në momentin që ka hyrë e përçar, e ndar në gar, kanë nënshkruar humbjen. E kanë nënshkruar humbjen në të 61 bashkive. Nëse aksidentalisht fiton 1, 5 apo 10 apo 15, kjo është krejtësisht ngjarje lokale që i përket atij kandidatit atje dhe situatës politike atje. Pra, është në dorë të kandidatit tani. Po në rang republike. Detyra e një partie që është parti e shtirë në të gjithë territorin, se ne nuk kemi PBDN-ja, as partia e Çamve që garojmë në 2-3 vende. Ne jemi parti që garojmë kudo. Përgjithësia nuk është që të ngelemi në fatin e një aksidenti kur një kandidat mund të jetë mi zoti apo do zoti përçahet dhe pala tjetër nxjerrin ata 3-4 kandidat dhe fiton ai. Se ka ndodhur tu që të fitojë një kandidat me 31% vendin në parlament, pse u përçan gjithë tjerët. Nuk është përgjigje kjo. Përgjigje është duhet ringritur opozita. Opozita ringrihet Partia Demokratike në radhë parë, ringrihet mbi ide të reja politike, me sjellje të re politike, me model të ri politik. Kjo garanton që nëse shqiptarët kanë një qeverisje më të mirë, një qeverisje me njerëz me integritet, një qeverisje me profesionist atë vetar. Kaq duan shqiptarët, nuk duan një hata të madhe. Këtë nuk e prodhon dot kjo opozit, që ka ca fytet në këtë mënyrë, ai sa rgëtohet, ai zotëria atje. Edhe një koment tuaj në të fundit lidhur me faktin, a ka mund ndikim zoti Berisha tek zoti Basha, duke rikujtuar këtu edhe për publikun e gjerë se vetëm pas anatemimeve të Berishës, ky i fundit reagoi në Twitter për çështjen e McGonigal. Tani, me gjithë rezervat e mëdha që un kam për zotin Berisha, sidomos për faktin që e ka konsumuar kohën e tij politike, duhet të jemi të gjithë të vërtetë me realitetin. Zoti Berisha është një gjenerator që prodhon përdit ngjarje, edhe ngjarje të pakuptimta dhe kontradiktore në njërë me njëra tjetrën dhe të pavërteta, por prodhon ngjarje dhe e tërheq vëmendjen ke vetja. Lulzim Basha edhe kur ishte kryetar nuk e bënte dot të, jo më sot që është i tërhequr. Dhe normal që një ngjarje që prodhon Berisha e krijon vorbullën dhe i vjen nga mbrapa kush nuk e kupton këtë gjë. Kush nuk është i zotit të prodhoj politik. Fakti që nuk janë zot prodhojnë politik dhe të bien viktim ke ajo çfarë prodhon Berisha. Kjo e bën pse Berisha e dominon. Edhe Bashën, edhe grupin e pjesën tjetër. Por nuk është përgjigje, sepse ai është e shkuara dhe e shkuara nuk mund të jetë e ardhme. Dhe ky model politik është stër përdorur dhe stër konsumuar në Shqipëri. Ka nevojë për një model të ri politik, që e ka përcen Edi Ramën, e ka përcen në ide politike, në sjellje politike. Unë i rikthehem, idet unë e munduar ti shpall. Ka një manifest politik se si ngrihet Partia Demokratike. Po kjo nuk bëhet duke bërë hile, duke marrë në një tezë aty këtu dhe duke ndërtuar. Se shtë e thënë e bëjun, aty e kanë pëse se bëjnë. Pse nuk e bëjnë, sepse nuk duan të ndryshojnë. Duan të kontrollojnë pushtet, po jo të ndryshojnë.
mënyrën se si përdoret pushteti. Megjithatë, se çfarë do të cilë ardhmja, ne këtu do të jemi për ta komentuar. Ju falenderoj shumë zoti Katilli që ishit në Tirana Live. Faleminderit, faleminderit edhe për ftesën. Shkojmë edhe një herë në KQZ, ende vijon deklarata e kreut të saj, zoti Celibashi. Në atë moment do të vlerësohet legitimiteti i atij apo i atyre që kanë paraqitur kërkesën. Unë nuk të ndaloj t'i bësh mbledhjet vetë, domethënë. Jo, ju mund jepni çfarë përgjigje të dëmni. Pyetja ishte shumë konkrete. Një person, i cili ka një vit i dorëhequr, de facto, a legitimohet? Ja. Jo, po përgjigje nuk marr. Vazhdojmë. Faleminderit. Mirë, ishte zoti Celibashi në këtë konferencë për mediat, ku i është përgjigjur edhe interesit të gazetarëve lidhur me çështjet që në fakt kërkoi një përgjigje këto ditët e fundit për shkak edhe të faktit që janë dorëzuar deri në këtë momente dy lista të emrave të komisionerëve në KQZ, si nga ana e rithemelimit ashtu edhe nga zoti Ali Beaj. Ndërkohë, për të bërë një përmbledhje të gjithçka ai tha lidhur me këtë problem tek duhet teksuar fakti se Indrit Sefa ka autorizim pra nga zoti Basha, ka deklaruar ndër të tjera zoti Celibashi para se ai të dorëhiqej. Autorizimi i tij është ende i vlefshëm edhe për të regjistruar PD në zgjedhjet e 14 majit, ndërkohë ka ftuar që gjithkush që ka mundësi të kontribuojë politikisht dhe institucionalisht për ta bërë këtë proces drejt një zgjidhjeje adekuate, por duke theksuar faktin se ka respektuar dhe do të respektoj gjithmonë ligjin që parashikon se cila nga partit do të regjistrohet, ajo që sigurisht është dhe ka edhe vendimin nga gjykata. Do të kemi pas pak çastësh edhe një lidhje të drejtë për drejtë me Esjuan Konomin që e ka ndjekur nga afër të gjithë konferencën për shtyp të ditës së sotme. Ndërkohë, në këto momente do të ndalemi në lajme dhe informacione nga ekonomia. Perspektiva e një recesioni në Eurozonë po zbehet pasi fondi monetar ndërkombëtar përmirësojnë në mënyrë të moderuar parashikimin ekonomik për blokun. Eurozona tani parashikohet të rritet me 0.7% këtë vit nga 0.5% në parashikimin e mëparshëm. Fondi monetar ndërkombëtar ka rritur perspektivën e tij për një rritje globale për ekonominë gjatë vitit 2023, si pasojë kërkesës çuditërisht elastike në Shtetet e Bashkuara dhe Evropë. Kostot më të ulta të energjisë dhe rihapjen e ekonomisë së Kinës pasi Pekini lehtësoi kufizimet e rrepta COVID-19. Konkretisht, FMN-ja ka parashikuar që rritja globale mund të jetë 2.9% gjatë këtij viti, një përmirësim nga i tetorit që parashikon të një rritje prej 2.7%, mes paralajmërimeve se bota mund të bjerë lehtësisht në recension. Kryeekonomisti i FMN-s njoftoi se rreziqet e recensionit janë lehtësuar dhe bankat qendrore po bëjnë përparim në kontrollin e inflacionit, por nevojitet më shumë punë për të kontrolluar çmimet. Ai gjithashtu vënë dukje se shqetësimet e reja mund të vinë për shkak të përshkallëzimit të mëtejshëm të luftës në Ukrainë dhe masave të ashpra të Kinës për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Ne duhet të jemi të përgatitur që të presim të papriturën, por kjo mund të përfaqësojë një pikë these, pasi do të nisë rritja dhe rënja e inflacionit, tha zyrtari i lartë. Sipas FMN-s, Evropa ju përshtat shumë më shpejt kostove të energjisë nga sa çpritej dhe çmimet më të ulta të energjisë ndihmuan në rajonin, por Eurozonën parashikohet një rritje me 0.7% nga 0.5% në perspektivën e tetorit. Përditësimi i FMN-s vjen pasi çmimet e gazit në Europë ran përsëri në nivelet e para luftës. Qendra kryesore tregtare e kontinentit u mbyll të premten me 55.4 euro për megavator, nivele të papara që nga dhjetori 2021. Do të shkoj edhe një herë në KQZ, kam kolegën në Sion Ekonomi për të raportuar lidhur me një përmbledhje të gjithçka tha zoti Celibashit. Përshëndetje Siona.
çfarë do të nënvizoj që tashmë zyrtare në bashkitë e Vorës, Kamzës dhe Elbasanit në 14 maj. Edhe identifikimi zgjedhëse, por edhe votimi dhe numërimi do të jenë elektronik, kjo është bërë mundur pas një shtese prej 8 miliard lekësh që ishte vënë në dispozicion KQZ-s nga qeveria ditët e fundit, dhe kjo nënkupton që në këto bashki, pra praktikisht në Vorë, Kamzë dhe Elbasan, do ta kemi rezultatin e zgjedhjeve menjëherë në brenda 1 minute nga mbyllja e qendrave të votimit. Megjithatë nuk është kjo kryefjala e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve si çështje. Debati gati mbi një vjeçar në Partinë Demokratike është vendosur tashmë në pikë fundore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Është momenti kur komisioni do duhet të formojë ato që njihen si KZZ dhe janë komisionet zonale të administrimit zgjedhor, që përbëhen nga njerëz që propozohen nga parti politike. Dhe si e tillë, Partia Demokratike është ftuar që të ketë nga 3 antar, të paktën në bashkitë me numër tek dhe 2 antar në bashkitë me numër çift. Dhe në këtë ftesë të bërë me vendimarrja të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë përgjigjur të dyja pjesët e PD-s, si grupimi zyrtar i zotit Ali Beaj dhe grupimi i Sali Berishës njëkohësisht ka propozuar një listë me antar. I pyetur për këtë çështje, Ilirian Celibashi nuk ka preferuar të japë në mënyrë të drejtë për drejtë përgjigje se kë prej listave do zyrtarizoj, pasi këtë vendim do ta marrë një mbledhje të mëtejshme. Megjithatë, ai ka qenë i qartë se sipas tij kush është PD-ja zyrtare. Ai tha se i ndrit Sefa, që në fakt është i autorizuar nga Lulzim Basha dhe i përket grupimit zyrtar të Ali Beaj dhe Bardhit, tha se është personi i autorizuar për të sjellë lista pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke nënkuptuar se me të gjitha gjasat, lista e propozuar nga grupimi Berishë do të refuzohet sepse ata nuk kanë një autorizim për të komunikuar me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Zoti Celibashi tha se Indrit Sefa në fakt ka një autorizim që daton përpara 6 marsit, pra përpara kohës kur Lulzim Basha dha dorëheqjen. Dhe ky autorizim, tha Celibashi, është i vlefshëm që të përdoret edhe në këto zgjedhje për sa kohë Zoti Basha që ka autorizuar nuk e ka anulluar një vendim të tillë. Pra Indrit Sefa në emër të Partisë Demokratike të përfaqësuar nga grupi Basha Ali Beaj, sipas zotit Celibashi mundet ta përdorë këtë autorizim për të regjistruar Partinë Demokratike në zgjedhje brenda afatit të përcaktuar 6 mars. Por zoti Celibashi tha se nuk mund të bëj naivi dhe unë kuptoj çfarë po ndodh në këtë vend dhe ju bëri thirrje të gjitha institucioneve, duke nënkuptuar këtu gjykatat, të marrin një vendim sa më shpejt i të mundur dhe të japin një zgjidhje kësaj çështje pasi nuk mund të shkohet në këtë lloj situate, tha ai. Në zgjedhje, sikundër se ju bëri thirrje dy pjesëve të PD-s që të gjejnë një zgjidhje mes njëri tjetrit dhe të mos e kalojnë topin në KQZ, pasi kjo nuk është një derë që jep zgjidhje politike, por vetëm zgjidhje juridike. E në këtë kontekst, Ilirian Celibashi, atyre që i thonë se merr mesazhe nga kryeministri apo nga ambasador të ndryshëm, ju tha se vendimarrja e tij është e bazuar vetëm në ligj, do të jetë e tillë edhe kur të vendos për partitë komisionerë dhe nuk merr nuk u bindet urdhrave nga aktorët të brendshëm apo të jashtëm, duke lumtuar këtu qeverinë apo ambasador të caktuar. E qartë, të falenderoj shumë Sjona Konomi për të gjithë të rezume që bëre lidhur me përgjigjet që Ilirian Celibashi, kreu i KQZ-s, dha vetëm pak çaste më parë për interes të gazetarëve dhe të sigurisht të çështjeve që kanë shqetësuar dhe por shqetësojnë qarqet politike kudo në vend. Bashkëndajemi këtu, por mos harroni, klikoni abcnews.al për të informuar në kohë reale mbi gjithçka ndodh në vend, në rajon dhe në botë dhe sigurisht sintonizoni për të ndjekur programet tona në 105 FM. Bashkë për më pafshëm.